Deixa eu dizer, Austin, se gjithë që të parë të komunës dhe vështres, të juroj vitin e ri, 2015, më shpresë që viti i ri do sjellë të mira të reja për gjithë qytetarët e komunës sonë, një jetë më të mirë, punësime më të mëdha dhe begati në sesën familje të komunës sonë.